600 dënuarit të cilët pritet të lënë burgjet pas situatës me COVID-19, nëse në përfundim të emergjensës nuk thehe në burg, do të rezikoj një tjetër dënim me 5 vite shtes. Akti normativ i miratuar nga qeveria më 23 mars të vitit 2020 në pikën nën të ti, parashikon edhe penalitetin për të gjitha ta që shkelin këtë regull. Si pas nenit në fjalë, thuhet, detyrimi për të këthyar në përfundim të periudës e qëndrimit të përkoshëm, mos këthimi në institucionin e ekzekutimit të vendimeve penale pas përfundimit të periudës e qëndrimit të përkoshëm në shtëpi, ose pas shfuqëzimit të saj, përbën shkak për fillimin e përqedimit penal, si pas prashikimeve të nenit 323 të kodit penal. Ndërko, kodit penal në këtë nen prashikon se kjo është vej për penal e largimit të të përgosurve, ga vendi qëndrimit dhe masa dënimit është deri në 5 vite. Report të vë ka mësuar se këta shtetas nuk duhet të dalin nga banesa ku do të japin ve deklarim edhe familjarët për t'i pranuar, e në rast të thyre se karantines, ata do të ndëshkojnë sërish, përfshirë edhe gjobën, por si do të rikthejnë ata në burgje. Si pas aktit normativ, të gjithë të burgosruit kur të përfundojnë leje në posatshme 90 ditore, para se të futin në burgje do t'i nështrohen testit të Covid-19 për të mos rezikuar ata që mbeten në qeli për gjatë kësaj periude.